Presidenti Federatës së Futbollit të Maqedonisë Veriut Muhamet Sejdini me ftesë të personit të parë të UEFA-s Aleksandar Çeferin ka qenë sot në shtëpinë evropiane të futbollit në Nion të Zvicrës. Sulmi fizik ndaj presidentit të vendit tonë si dhe pas marjes informacioneve nga UEFA për ndërhyrje politike në pun të federatës e cila kërcënon integritetin e saj u bën shkak që më njëherë pas ndeshjes me Armenin, kreu i FFM-s të thirej në një mbledhje urgjente nga presidenti UEFA-s Aleksandar Çeferin. Presidenti Sejdini e ka njoftuar drejt për drejt dhe në detaje presidentin UEFA-s për situatën aktuale dhe UEFA shprehu mbështetjen e fuqishme për mbrojtjen e FFM-s dhe integritetin e saj. Gjatë ditës së djeshme, UEFA dhe FIFA bashkërisht i kanë dërguar një letër me shkrim FFM-s duke kërkuar takim sa më të shpejt me zyrtarët e qeverisë. FFM-ja gjithashtu ja ka përcjell më njëherë këtë letër qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe janë në pritje të një termini për takimin e kërkuar. UEFA dhe FIFA janë të palëkundur në synimin e tyre për të ruajtur integritetin e futbollit dhe të federatës. Presidenti UEFA-s Aleksandar Çeferin gjithashtu ka shprehur urimet e tij të sinqerta për vendin e parë në grup të Ligës së të Kombëve duke i dëshiruar përfaqësuesve të Maqedonisë suksese dhe arritje edhe më të mëdha në vijim.